Nuk jam. Ku e ke lona atë revolën që i ke pas kërë i ri? Ma kanë marrë. Kush ta ka marrë, pse e ke marrë, çfarë ka vy? Policia. A deshe mi tut mesta, çka? Ja, u kështu. Veton ti si deputet, a janë që armatosën? Jo. A nështë asë është informat për publikun? Jo, nështë është. Unë kam ndodhë, kam pas një fazë kur jem detyru me pas edhe armë me veti. Dhe këto nuk kanë zot shumë, janë kanë përkohshme dhe pastaj me qef kur nuk e kam me veti. Kam pas leje për mbajtje me veti. Për momentin nuk e kam sepse nuk ka nevojë. Ndoshta s'do ta kisha as shpe, e kam lejen për mbajtje në shpe. Nuk jam i thar shumë i kësaj pune, po ka njerë kur e nevoja, duhet. Si e thar i kësaj pune? Nuk jam. Ku e ke lona atë revolën që i ke pas kërë i ri? Ma kanë marrë. Kush ta ka marrë, pse e ke marrë, çfarë ka vy? Policia. A deshe mi tut mesta, çka? Ja, u kanë pjesa kur pas lufta, u kanë një lloj pasigurie. Domethënë akoma institucionet që kanë të sigurta dhe ato. Nëse s'është për publikun, mos e thuaj. Ja, Që ta kish shifin. Veç që mora vesh, apo më thash. Po mirë shumë. Ato që na mbetën, domethënë sepse normalisht na kem pas në jarën për me në vetë mbrojtje, edhe ato që mbetën hezituam edhe një kohë për mi dorëzu, për faktin që ishte një pasiguri. Domethënë ajo koha pas luftës kishim rrugë personat pa përgjithshëm që donin me përfitu nga ajo kohë. Edhe normalisht që na kem pas atë armën që e mbajshim. Edhe unë e kom pas gjatë natës edhe në mramje në mëngjes kam shku në shkollë, edhe sigurisht që kam pas informatë dhe policia në atë kohë, ka hyrë kapastisë edhe në SHPK-ja, policia jonë. Policia jonë, po. Shumë e nderuar, shumë e respektuar, me drejt, edhe unë jam kanë 16 vjeç, 17. Edhe sigurisht që unë e kam pas në atë mramje, jam kujdes, po prej lodhjes e kam lanë jo në vend ata kanë mbastisë dhe e kanë zë. Se kem shef, mirë. Edhe normalisht që ajo është identifikuar me mua. Edhe prindi këtu më vjen i natë për i prindit se s'ma ka marrë që të barra, dhe me thonë që është e jamja, po i ka thonë është e djallit. S'ka pas punë tjetër e vështirë. Edhe këtu gjithë ja kam i natë, po me gjithat është u kanë vërtet se me mbajsha. Edhe pastaj normalisht u paracita në polici. Qysh erë shoqënia me të nxjerrë ty për policie. Po. Ti veç pak. Ti dëshë me do kombëtarush babsa? Jo, si dësha, baba më i mesëm tha jo, që kombëtarush si merr ti. Po. Po shoqënia qysh erdhën me protestu. Kjo është interesante. Unë jam qenë shumë i dashur për klasën, edhe për shoqëninë edhe për më kaloj shumë mirë. Isha kthy shumë në atë kohë edhe u kanë një grup i mirë. Edhe ata morën vesh, nuk shkova në shkollë, morën vesh që jam në polici dhe më kishin ndalim, dhe sa u vërtetu, e pranum, procesi vazhdonte, edhe fatit që nuk zgjat edhe gjysore, sepse unë mu më lirun, pas 2-3 orë më lirun, edhe unë kam përjetu këtë 2-3 orë mbajtjen, edhe prej aty... Në flat, i thujnë. Në flat, po. Edhe une kur kthejna në shkollë, do të thonë klasa ishte dalë në borë, ishin dalë dhe ishin kanë bo gati me armë me protestu te stacioni policor. Edhe kanë shumë momenti mirë kur ata më panë edhe ishte gëzim i madh sepse duke qëndruar njëri për tjetrin, edhe une tash jam falendërues tash për atëherë për krejt grupin e klasës që janë munut në formën e vetë me më nxjerrë prej atje. Të thonë ata e shumë drejtë. Shumë drejtë. E shumë drejtë, pa të javës. Pastaj vazhdoi jeta.